Amar madhi për vendin tim, larg vendin jes në mërgim. Kamar madhi për shtëpi, o me vrasni, kafe me pi. Kamar për ato shkrepa, për një nunët në përdjepa. Për edhe dhe të mërgjendi, o derin bjeshkët e kelmenit. Tu i shetit në për koplik, me një shoke, me një mik. Me qun mu lajt bajraktar, dhe gjon lullajt adetar. E menet me shoke miq, dal nga dal derin dhe qiq. Për me pasi bëhet, kuri ku ngrit flamuri. Dok në të këm, e bafti zotit. Me jam sy ka hani botit. Po ka to ka e malsis. O me këputelat qiftelis. Se atje nderohet miku. Fest pa fest piqet fërliku. Dhe një nullat malështore. Dhe lahuta malështore. Zgjon legendat shekullore. Tu i shetit në përkoplik, me një shok e me një mik. Me qun mullen bajraktar, dhe gjon lulli adetar. E menet një shok e miq, dal nga dal derin dhe qiq. Për me pasi bëhet, muri ku ngrit flamurim. Brof në kame, bafti zotit, me jam syka, hani hotit. Kështë njom. Prejka toka e malsis, o me këputelat qiftelis. Abar! Edhe një të mirë. Gjeta. I'm a survivor! Po spatëm zjarë, e kalojmë shtirë pastaj natën. Do të përnë mbrëmje këta. Pushetit në përkoplik. Më shtik së kjo kanga. Me një shoke, me një mik. Me qun mullen bajraktar. Dhe gjën lullet adetar. Qa po bëjnë të ferma vip. Kush mundet për me dit? A do i ketë marë mali për mu? Puçko do thot, a thu? I shetit në përkoplik, me një shok e me një mik. Që mule bëraktar, dhe gjën lule adetar. Kështë e mirë, gogja e mirë si shkarp. Kryot gogja zjarë me te. Ja të heqë këtë të hollat. Digjen të më shmejt. Si bëhën, ku në bëjtë flamuri. Prof në kam, e bafti zotit. Me jam si ka, ka hani hotit. Prej ka toka e malsis. O me këputelat qiftelis. Se atje nderohet miku. Fes pa fes piqet fërliku. Dhe lahuta madhështore, zion jehonat shekullore.